kemi në hapësirë në intervistës, si që ndoqët edhe nga materiali sot përkujtohet në 34 vjetorin e vrasjes poetit dhe aktivisti politik Hafzin Ela. Ne do të flasim për këtë çështje, do të flasim se sa i vlerësuar është kontributi i tij si një kundërshtar që nuk u pajtua kur me regjimin komunist, dhe nga ana tjetër vuajti dhe dhunën e tij. Do të flasim për këtë çështje, por do të diskutojmë edhe aktualitetin ton politik. Ju uroj mirëseardhje në studio, zotit Mentor Beqa, politolog, njëkohësisht profesor i marrëdhënieve ndërkombëtare. Faleminderit për ftesë. Kënaqësi që ju kam në studio. Kur kujtoni dhe kur shikni figura të tilla si Hafzin Ela, cili është mendimi i parë që ju vjen në mend? Në fakt, Hafziu është në vazhdën e një grupi të madh personalitetesh me një kontribut të çmuar, të cilët për fat të keq janë lënë disi në harresë. Pa dyshim që individualisht Hafzin Ela është vlerësuar edhe nga instancat më të larta shtetërore, por veprimtarëria e tij, ajo që ai ka bërë, mbetet ende e pazbuluar siç duhet, ende e pafestuar e pacelebruar siç duhet. Prandaj një dedikim më i madh i një vëmendje ndaj figurave të tilla dhe në mënyrë të posaçme ndaj Hafzin Elës është i domosdoshëm për shoqërinë shqiptare. Hafzin Ela është një personalitet jashtëzakonshëm, për disa arsye. Në përgjithësi shihet si një poet disident. Unë nuk pajtohem me këtë qasje. Për mua, Hafzin Ela e përdor më shumë artin dhe poezin si një instrument të qëndresës politike. Pra, arti nuk është një qëllim në vetvete në rastin e Hafziut, pavarësisht se ka studime që i japin meritën e duhur edhe në pikpamje estetike dhe artistike veprave të tij. Por për mua, ashtu siç e shoh unë figurën e Hafzin Elës, ai është më shumë një qëndrestar politik sesa një poet disident. Dhe po të lexosh gjithë krijimtarinë e tij, e gjithë krijimtaria rreket që të krijoj një lloj rezistence ndaj një regjimi brutal siç ishte regjimi komunist. Ndaj tillë ka qenë deri në ditën e fundit që është varur 34 vite më parë. Fakt e vërteta është që Hafzin Ela është dënuar që në mesin e regjimit komunist në vitet 1967. Për 20 vite burg. Dhe ai është dënuar disa herë, është dënuar 3 herë gjatë jetës së tij. Pra, e gjithë jeta e tij ka shkuar në burgje ose në internim. Dhe kjo thjesht dhe vetëm për faktin se ai nuk u pajtua në asnjë moment me regjimin komunist. Dhe ide dhe bindjet e tij, ai thoshte hapur, pra nuk ishte një njerëz që fshihte idenë bot kuptimin politik që ai kishte. Në atë kohë, në përgjithësi ne nuk shquajmë dot personalitete dhe figura të cilët shprehnin hapur indinjatën ndaj regjimit komunist. Ka një poezi madje ku ai citon flet edhe për kartën e Helsinkit, kartën e të drejtave të njerëzit. Imagjino, do të thënë ne kemi të bëjmë me një personalitet i cili kishte një ndërgjegje të qartë politike, kishte një konsciencë politike. Prandaj dhe unë mendoj që mënyra e duhur, qasja e duhur është ta shohim në kontekstin e vet Hafzin Elën si një personalitet politik që nuk u pajtua me regjimin komunist. Ai është pallur dëshmori i demokracisë. Ka qenë ky një vlerësim i bërë. Po për sa i përket kontributit të tij, ju e thatë që është pothuajse i pavlerësuar në këtë aspekt. Çfarë ka ndodhur? Pse i ka lënë më njëan klasa politike, vetë shoqëria, këta personalitete? Në fakt, pjesa e pandriçuar e kësaj ngjarje kriminale është janë arsyet se përse u ekzekutua pikërisht në fundin e regjimit komunist Hafzin Ela, 1988. Ndërkohë që regjimi komunist në gjithë Europën lindore po shkërmoqej dhe edhe në Shqipëri kishte opinione, mendime që ditët e regjimit komunist ishin të numruara, ne kemi të bëjmë me një varje demonstrative në mes të një sheshi të një qyteti, të një personaliteti të rëndësishëm të kohës. Dhe unë kam përshtypjen që vetë akti fsheh në vetvete qëllimshmërinë e regjimit komunist. Hafzin Ela përbënte një sfidë për të shkuarën e regjimit, ashtu edhe për të ardhmen e regjimit. Përbënte sfidë për të shkuarën sepse një ndër qëllimet e regjimit komunist ishte krijimi i atij që ne e quajmë njeriu i ri, pra krijimi i një njeriu një dimensional, i cili nuk mendonte përtej recetave të marksizmit. Ndërkohë që Hafzin Ela e sfidonte të gjithë këtë,
ai ishte një njeri i lirë që shkonte për te i botë kuptimit marxist, dhe pa dyshim që regjimi komunist këtë nuk e pranonte dot. Së dyti përbënte një sfidë për të ardhmen e regjimit komunist, sepse regjimi komunist përpiqej që me anë të ekzekutimit të Havzinelës të shuante çdo disidencë të mundshme, çdo kryengritje të mundshme, çdo rebelim të mundshëm ndaj regjimit komunist. Në momentet e fundit. Dhe në momentet e, pikrisht në momentet e veta të fundit. Dhe ndoshta, këtu mund të jemi gabuar, po besoj që mund të deduktohet racionalisht edhe kjo ide. Besoj që regjimi komunist donte të jepte një mesazh me anë të vrasjes që edhe nëse do të ketë një ndryshim, ndryshimi do jetë i kontrolluar. Nuk do të jetë një ndryshim i cili do të udhëhiqet nga njerëz të cilët nuk janë në kontrollin tonë. Ky ka qenë mesazhi. Çfarë mendoni ju se i ka shtyr këta autor apo veprimtar që në kushtet e një izolimi të tillë të gjenin guximin dhe të luftonin për liri? Në gjithë historinë e njerëzimit, ne kemi karaktere të kësaj natyre, karaktere që nuk i nënshtrohen dot dhunës së regjimeve politike. Dhe këto lloj karakteresh janë heronjtë e vërtet të një shoqërie. Këto lloj karakteresh i japin atë kuptimin e vetë të vërtet një shoqërie. Dhe pa dyshim që përkujtimi i Havzinelës do të ishte në dignitetin e shoqërisë sonë, dhe unë madje besoj do të ishte në nderin e shoqërisë sonë nëse do të shpallej edhe një ditë e qendresës kombëtare, le të themi. Se pa dyshim që regjimi komunist në Shqipëri ka qenë regjimi më i ashpër, më agresiv i gjithë Evropës lindore. Por ka pas edhe njerëz të cilët kanë ngritur krye, i kanë qëndruar, i kanë rezistuar këtij regjimi. Nëse ne do kishim një ditë për t'i përkujtuar të gjithë këto, një ditë për të përkujtuar rezistencën ndaj dhunës barbare të regjimit komunist, do të ishte në dinjitetin e shoqërisë shqiptare. Sot bashkëshorta e tij ka bërë një kërkesë për dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama. Është një përgjegjësi morale kjo që duhet mbajë drejtuesi i një vendi në rastin kur babai i tij ka qenë i përfshirë në këtë ngjarje, sipas akuzave dhe pretendimeve të vetbashkëshortes, asaj që ne njohim. Nëse ne do të kishim zhvillime normale politike mbas viteve 90, djali i antarit presidiumit të Kuvendit Popullor nuk do të ishte kryeministri i vendit. Problemi është që ne operojmë në kushtet e një zhvillimi politik jo normal dhe kam përshtypjen të komanduar. Një zhvillim politik të kontrolluar dhe skena politike është reflektim i dinamikave të kontrolluara politike gjatë tyre 30 viteve. Pa dyshim që kryeministri ka një seri arsyesh përse si përgjegjësi morale do duhet të jepte dorëheqjen. Nuk di të them nëse ky është rasti, por di të them që ky është rasti që ai të mos ishte kryeministër, sepse i ati ti në cilësinë e antarit të presidiumit të Kuvendit Popullor, formalisht ka firmosur që të mos i fale jeta një personaliteti si Havzinela. Pa dyshim që në pikpamje praktike substanciale, edhe në qofse nuk do të firmoste, nuk do kishte fare rëndësi, sepse ishte një antar formal i presidiumit Kuvendit Popullor, dhe pesha politike ishte tek kryetari i presidiumit, si që është Ramiz Alia dhe të tjerët me radhë. Por, në pikpamje morale, pa dyshim që kjo është një përgjegjësi nga e cila kryeministri do duhet të distancohet. Dhe kryeministri nuk ka mbajtur një qëndrim të qartë se cili ka qenë roli familjes tij në rastin e mosfaljes së jetës së Havzinelës. Ky izolim gati 50 vjeçar i Shqipërisë si ka ndihmuar në gjithë dinamikën e përgjithshme të vendit, sepse tani po diskutohet gjërësisht për hapje dosjesh. Dhe duket sikur është dikush po e shfrytëzon politikisht, paktën palët këtë çështje, hapjen e dosjeve pas 30 viteve. Pa dyshim që ajo është periudha më e errët në historinë e kombit shqiptar, është ajo periudhë e cila e shkput Shqipërinë nga një zhvillim normal politik që do ta bënte pjesë të kombeve të qytetëruara të Evropës Perëndimore. Dhe problemi themelor nuk është vetëm ajo që ka ndodhur, sepse ajo që ka ndodhur ka ndodhur. Problemi është që përse ne nuk reflektuam mbas një periudhe kaq të gjatë të një qeverisje kriminale, siç është ajo e regjimit të Enver Hoxhës? Përse mbas viteve 90 nuk morëm masat e duhura për ta pastruar shoqërinë nga kjo trashëgimi dhe për të krijuar një kulturë të re të distancimit nga e keqja? Çfarë ndodhi në fakt? Kush e pengoi lustracionin, le të themi?
pikrisht ajo që thash në rastin e Avzinelës. Mesazhi që regjimi komunist donte të jepte që zhvillimet në këtë vend do duhet të jenë të kontrolluara, dhe kjo nënkupton që edhe njerëzit që do duhet të prinin të ndryshime, pa dyshim që do duhet të kishin një lidhje organike, le themi, me nomenklaturën komuniste. Dhe shpikrisht kjo kast politike, kjo klas politike, e cila doli si produkti partisë punës, e cila nuk ka krijuar kushtet për të bërë një ilustracion, ashtu si që duhet, për të pastruar shoqërin nga e shkuara e regjimit komunist, dhe për të krijuar një ndërgjegje e cila, ndërgjegje kolektive, e cila distancohet nga krimet e regjimit komunist. Për fat keq, ne kemi nostalgjik të regjimit komunist, sepse nuk është dënuar ashtu si që duhet regjimi komunist, kemi një qëndres për të mos hapur edhe sot e kësaj dite dosjet e shërbimit sekret të kohës, sigurimit të shtetit, çka nuk përbën më sens, në qofë se në fillim të viteve 90 kishte një shqetësim që mund të kryonte një tension social, sot nuk përbën më shqetësim dhe mbajtja e këtyre dosjeve të mbyllura nuk ka sens më. Më shumë mbahen të mbyllura për të mbajtur peng njëri tjetrin se sa për shkaqe racionale të shpjegueshme. Dhe hapja këtyre dosjeve për mua do të ishte një praktikë krejtësisht normale. Por këtu duhet të sqarojmë edhe diçka tjetër. Tu problemi nuk është vetëm tek bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit. Tu problemi është tek ata persona që në një mënyrë ose në një mënyrë tjetër janë të lidhur drejt për drejtë me nomenklaturën e regjimit komunist dhe të cilët drejtojnë edhe sot e kësaj dite fatet e vendit. Dhe këto njerëz nuk nxirren nga skena politike me ligje. Politikanët nuk futen në politikë dhe nxirren nga politika me ligje. Por me një kultur, thua ky propozimi që ka ardhur për projekt ligj për të pastruar politikën, formalisht më duket një propozim me vend dhe mund të bëhet. Padyshim që ka një kontekst ndoshta të papërshtatshëm politik dhe bëhet në formën e gjuetisë së shtrigave, por kjo është një gjë e drejtë, nuk ka rëndësi koha se kur bëhet. Le të bëhet. Çështja është a ndihmon në proceset e zhvillimit politik të vendit apo jo? Këtu un jam skeptik, pse? Sepse në 30 vite nuk është bërë ajo që duhej bërë në mënyrë që të krijohej një kulturë politike që distancohet nga e shkuara. Pra nuk është bërë asgjë edhe për të edukuar qytetarin që e shkuara gjatë regjimit komunist nuk do duhet që të tolerohet më, nuk do duhet që të jetë e pranishme në zhvillimet aktuale politike të vendit. Po me të djathtën, çfarë po ndodh? Kjo duhet ishte betejë e të djathtës në fakt. Ata duhet ta kishin si, le të themi, flamurin e tyre për të ecur përpara në ndërtimin e demokracisë, një shteti demokratik, le të themi. Sepse shohim që disa antarë të Partisë Demokratike, një pjesë e tyre, zoti Ali Bejaj, por shumë duket sikur mbështet këtë projekt ligj të majtës. Çfarë ndodh me të djathtën? Duket e pakuptimt kjo. Problemi është që ne kemi një të djathtë sa për konvencion, nuk kemi një të djathtë të vërtetë reale, e cila të ketë udhëhequr politika të vërteta të djathta ose të tipit konservator, le të themi. Pati një përpjekje në fillim të viteve 90, në mandatin e parë të Partisë Demokratike, për të dënuar krimet e komunizmit, për të ndëshkuar personat përgjegjës për krimet e komunizmit dhe për ta distancuar edhe deri diku në pikpamje kulturore vendin nga e shkuara komuniste, por kjo ishte një periudhë shumë e shkurtër dhe pastaj ne e dim si u zhvilluan ngjarjet, çfarë ndodhi me 97-ën dhe rehabilitimin e të gjithë periudhës komuniste nga ana e smajtës në Shqipëri. Por kam përshtypjen që edhe vetë Partia Demokratike ka përgjegjësinë e saj në atë periudhë, sepse edhe vetë procesin e dekomunistizimit donte ta zhvillonte në forma, le të themi, komuniste, pra në forma përjashtuese, në forma të etiketimit si armi që tjerë e kështu me radhë, duke sjell një lloj delegjitimimi të gjithë procesit të mëvonshëm. Dhe un kam frikë që procesi dekomunistizimit të vendit është delegjitimuar dhe është përmbyllur në vitin 1997 për fat të keq. Dhe ndjeshmëria që shoqëria ka sot, sensibiliteti që shoqëria ka sot, ndaj një çështje të tillë është periferike, është e ulët. Në fakt, do duhet të ishte e kundërta. Edhe në një shoqëri të zhvilluar si Gjermania, megjithse kemi ka më shumë se
70 vite që është ndarë nga kancelaria Merkel kërkon nga nazizmi, ata vazhdojnë që ta mbajnë kulturën e pendesës të gjallë në shoqërinë gjermane. Dhe në qofse ne nuk arrim të krijojmë këtë gjë, që të gjithë që të dënojmë krimet e komunizmit, të ndjehemi të penduar për ata që janë sakrifikuar, për ata që kanë vuajtur, dhe ata që kanë qenë përgjegjës të mos kenë asnjë fjalë në zhvillimin e vendit, atëherë ne gjithmonë do jemi pengis të shkuar. Autoriteti i dosjeve, një strukturë e cila u ngrit posaçërisht për bujt madhe për të bërë transparencë në këtë drejtim apo le të themi për të zbardhur këto ngjarje të së shkuarës. Çfarë ka bërë deri tani? Është përdorur politikisht, mendon? Në mënyrë të veçantë me ngjarjen e fundit me dosjen e zotit Meta, me dosjen e pretenduar të zotit Meta, se ne jemi ende në errësirë, ende nuk kemi transparencë, ende nuk dimë realisht se çfarë ka ndodhur, a është e vërtetë apo s'është e vërtetë. Palët kanë pretendime të ndryshme dhe ne ndërkohë nuk dimë se çfarë po ndodh me atë çështje. Të lind natyrshëm pyetja pse tani. Kjo është një agjenci shtetërore e krijuar para disa vitesh, mund ta kishte bërë këtë punë që më përpara. Ka pretendime për pengesa ligjore, po si ka mundësi që në këtë moment u krijua hapësira ligjore? Pra, kur nuk ka një ndryshim të ligjit. Pra, që ka një keq përdorim të agjencive shtetërore sipas interesave politike të momentit, kjo është e qartë, pra nuk ka ndonjë diskutim. Por vetë kjo agjenci, me thënë drejtën, nuk është se ka dhënë ndonjë kontribut të posaçëm sa i përket nxjerrjesh jashtë funksioneve të larta shtetërore të personave të implikuar me regjimin komunist. Por nuk është vetëm çështja e agjencisë, çështja e një qasje të tërë që kemi si shtet, pra si qeveri, si shtet, por edhe si shoqëri ndaj të shkuarës komuniste. Dhe lustracioni nuk do të thotë që të pengohen për të marrë pjesë aktivisht në politikë vetëm ata që kanë qenë bashkëpunëtor të shërbimeve sekrete, pra të sigurimit të shtetit, por edhe ato që kanë patur përgjegjësi të drejtë për drejt politike për fatet e vendit gjatë asaj periudhe të gjatë të errët të kombit shqiptar. Dhe ata që kanë qenë në drejtim politik kanë përgjegjësi shumë herë më të madhe se sa ata që ishin bashkëpunëtor të sigurim të shtetit, të cilët në të shumë të në rasteve ishin bashkëpunëtor të detyruar, dhe duhet ta themi këtë, ishin njerëz të detyruar nga aparati represiv i regjimit komunist për të qenë bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit. Atëherë, si është e mundur që këta persona të kenë më shumë përgjegjësi se sa ata që ishin përgjegjësit politik për regjimin komunist? Dhe ky është një nonsens i madh. Projeksioni të ardhmes duket pesimist, megjithatë meqense jemi në minutat e fundit, ndoshta do ta diskutojmë edhe në hapësira të tjera çështjen e hapjes së dosjeve. Do doja një koment të shkurtër për vizitën e kryeministrit Rama në Turqi. Si është këtë vizitë? Vizita e kryeministrit Rama vjen në një moment ku përflitet për një tension në marrëdhënien ndërmjet kryeministrit Rama dhe presidentit Erdogan. Ka patur padyshim që kjo nuk është shprehur në mënyrë institucionale zyrtare nga palët, por ka fjalë që marrëdhënien ndërmjet zotit Rama dhe presidentit Erdogan janë marrëdhënie të tensionuara dhe kjo lidhet me disa arsye dhe një ndër arsyet themelore paka shumë dihet është edhe çështja e qëndrimit të qeverisë shqiptare ndaj antarëve të organizatës të ashtu quajtur organizata e Gülenit. Pra, ka patur një lloj diskutimi për një marrëdhënie të krisur ndërmjet Ramës dhe presidentit Erdogan. Në rikuperimi i kësaj marrëdhënie kjo vizitë? Do duhet të presim për zhvillimet që do ta pasojnë të takim, sepse takimi mund të shihet edhe si një form e zgjidhjes së problemeve, por edhe si një form ku se cili ka shprehur pikpamjen e vetë dhe mund të jetë një pikëndarje ndërmjet tyre. Prandaj, është e rëndësishme të presim se dhe të shohim se si do të zhvillohen, se çfarë do të shpaloset mbas këtij takimi. Por, ajo që është e rëndësishme për ta thënë është që kryeministri Rama me sa duket nuk i ka mbajtur dot angazhimet që ka marrë për para presidentit Erdogan dhe unë jam i bindur që do të ketë pa mundur edhe që t'i mbaj këto angazhime edhe për shkak të rolit të ambasadës së bashkuara të Amerikës në Shqipëri në raport me këtë çështje, por kjo është diçka që do duhet të mbetet për të parë në të ardhmen. Në varësi të asaj çfarë do ndodhë. Zoti Beqa, faleminderit edhe një herë për intervistën. Faleminderit për ftesën.